nderuar shikues ku do që na ndisni, përshëndetje. Jemi edhe me këtë emision të radhës natyrisht për të bashkëndarë me ju momentet politike që po kalon vendi. Në këtë emision kam të ftuar kreun e nismes së intelektualive të Kosovës, një lëvizje kjo politike së fundit që është bashkuar koalicionit me AK-n dhe nismen social-demokratit të Kosovës. Era zgjedhje përfundimisht se po vjen. Prezentoj para jush profesorin e rektorin e Universitetit Gjakovës, zotin Arthan Nimani. Faleminderit zotin Nimani. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për mundësinë e dhënë që të drejtohem qytetarëve dhe audiencës juve të nderuar. Politikës nuk po mund t'i ndash fare. Po shikon nëse ju një aktiv që prej vitit 2000. Shikon nëse jeni herën e jetën publike dhe politike, unë konsideroj se ke obligim që ta përfundosh deri në fund dhe të kontribosh për aty ku je dhe me mundësi që t'jepen me qëllim të krimit të kushtet më të mira dhe më të favorshme për njerëzit mbështesin, por për dhe qytetarët në përgjithësi. Do doja për publikun dhe shikues që na ndjekin natyrisht, na zbërtheni këtë forumin e intelektualëve si nismë, që doli dhe që e konfirmuat marrëveshjen me zotin Haradinaj. Po shiko, forumi intelektualëve Evropa 2030 është një forum i cili funksionon që një kohë relativisht gjatë për ide kreative, diskutime, debate, probleme sociale, ekonomike, politike e tjera. Dhe shumicën e kohës në takimet tona në emërt aktiviteti politik. Shumicën e kohës diskutimet orientoheshin drejt rrjedha politike, drejt probleme me x, y, qeverisë këtë atë edhe. Në moment caktuar vendosëm që ta diskutojmë bashkarisht me kolegët tonë, profesorët e universitetit dhe të tjerë, çka do të veprojmë. Dhe vendosëm që të hymi në jetën publike, politike, dhe oferta e cila ne kemi diskutuar edhe ofertat e subjektëve të tjera realisht. Keni pasur edhe nga tjerë? Kemi pasur biseda edhe me subjektet e tjera politike, por oferta e cila në kohën nga koalicioni AK-Nisma ka qenë për ofertën më të mira dhe me të cilën ne kemi gjetur veten në shumë aspekte. Për shembull, ky koalicion ishte i qartë në qendrimet e veta opozitare. Ky koalicion ishte i qartë në prezantimin e vlerave euroatlantike, me të cilat edhe ne përputhem. Ky koalicion ishte i qartë në orientimet për të ardhmen drejt të Kosovës, drejt institucioneve integruese. Ky koalicion ishte i hapur dhe ishte pa kushte dhe pa kritere në raport me subjekte tjera. Marrëveshja cila është? Shkon, ne kemi një marrëveshje zyrtare të nënshkruar. Shkon atë? E cila Forum Intelektual me Evropa 2030 do të jetë pjesë përbërëse do të garojë bashkarisht si dy me këto dy subjekte politike, por edhe me partner të tjerë të mundshëm, pas nesh ka arritur marrëveshje edhe me Demokracinë Konservatore dhe ne do të jemi pjesë e përbashkët e listave zgjedhore, do të jemi pjesë e përbashkët edhe e obligimeve para dhe pas zgjedhore. Dhe është një marrëveshje e specifikuar, por për cilën nuk jemi autorizuar që ta komunikojmë deri në moment caktuar. Keni diskutuar edhe për renditje në listë deputetësh aty, sepse ju keni hyrë me identitet tuaj, apo jeni shkrirë? Ne jemi në tri subjekte realisht, është Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, nisma Socialdemokratë, Forumi Intelektual, kemi nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi dhe koalicion parazgjedhor. Ne do të jemi tri, mund të shtohen edhe subjekte tjera, por ne do të kemi identitetin tonë në listën zgjedhore dhe do të garojmë me njerëzit tonë më të mirë të mundshëm në këto lista. A i keni bërë këto lista gati? Jo, nuk jemi për hir të vërtetës, ne kemi diskutuar për bajtjet si do të duken, për formën si të duken, por nuk kemi biseduar për renditje numrat e kështu bërat. Kush janë 5-6 emrat e forumit intelektual që ju bën juve optimist dhe një proces të parakoshëm zëdhorë që pritë të shkoj vendi? Shko, forumi ju intelektual është i bazuar kryesisht në strukturat dhe profesorët e universitetet publike dhe private, kryesisht janë njerëz me të rritë, që të kanë doktoruar dhe janë avancuar në institucionet kredibile ndërkombëtare, por edhe disa pyetje vendore. Nëse mund ta prezantoj si strukturë, atëherë si strukturë ngushtë, në kryetari i Forumit Intelektual është Sazan Kryezeu,
një profesor brillant i cili ka doktoruar në Universitetin e Ljubljanës, ish prorektor në Universitetin e Gjakovës. Vetëm Zinullahu, një njës shumë i mirë i madhoni ndërkombëtare, me Vjena Kellezi, e cila ka doktoruar në Universitetin e Pizës në Itali, Avniali Demaj, cili ka magjistruar dhe ka doktoruar në Ohio të shtetëve të bashkuara të Amerikës, Orhan Çeku, Artjan Emini, Sheref Sejdeu, Fadil Osmani, pra një numër... Unë t'i kërkoha 5, po. Realisht nga 68 profesorat të universitetit që ka fillu iniciativin themeluese të këti institucioni. Dhe tash numër çdo ditë është duke rritë dhe duke u avancu. A ishte i zorshëm vendimi për të bërgjë këta bashkë për të hyrë në politikë, në praktikisht, në aktivisht në jetën politikë, sepse duke se politika viteve të fundit ka larguar dhe mjaft njerëz, edhe për shkak të një ambienti gjysmë toksik nimoni. Po shiko, Ridvan, ti në ku gjatë për cilëtin politike dhe publike dhe ki ma shumë se 20 vjetë që jeni pjesë në jetën publike, në forma dhe qësionet të ndryshme. Realisht edhe ne për ditë përballemi me problemet dhe aktivitetet politike. Ne kena bu vetës në dileme. A, të i kena dhoni përgjigje, a të nëmë që të meret politika me ne, a të merem ne me politiken. Dhe përfundimi jonë ishte maj i drejt që të merem ne me politiken dhe të hymë aty dhe të bëjmë diçka të re dhe të ndryshojmë asa kemi mundësi dhe kapacitet që të ndryshojmë. Absolutisht, skena politike në vend. Ka pas nevoj dhe besoj që ka nevoj për emrat të ri, të cilët nuk e kanë provu veten si prerës të institucioneve, për emrat të ri të cilët nuk e kanë provu veten si kuadra, janë shumë mirë të graduar, të certifikuar nga institucionet më kredibile ndërkombëtare, pas që ka dhënë mundësia dhe përmes forumit dhe realisht duhet i përshëndes dhe falenderoj zotin Haradinaj dhe zotin Limaj për mundësinë e dhënë që të jemi pjesë përbërës e gjitha politika programore dhe politike zgjedhore, por edhe e strukturës në mrena e këtij koalicionit tashmë të zgjerum. Nuk kishin dilema. Kur jo që dilema se shka, kishte dilema, do të më konë shumë sinqert. Kishte një mos dilema. Po them për shkak të ambientit, gjithë një do ju referuar. Jo të gjithë antarët e forumit kanë pas mendimin e një që të kyçëm në politikë dhe jo të gjithë kanë menduar një që të rreshtuam krah këtij koalicioni. Por jemi duke konsultuar në vazhdimsi, duke diskutuar në vazhdimsi, kemi arritë që të nxjerrim një përfundim që kjo oferta e këtij koalicioni ka qenë oferta më e mirë për përfaqësimin e vlerave tona në raport me ato që kemi arritë deri sot, po dhe në raport me qytetarët. Në plan të parë jemi bazuar sepse ky koalicion ne të paktën pretendojmë që i mbron vlerat kombëtare qendrore të Republikës Kosovës. Vlerat kombëtare. Absolutisht. Në mënyrë do doja 3-4 qëllime tuaja të cilat i keni si forum intelektual dhe që do t'i bashkë ndani, ndërsa përftasim dhe për të arduar programin. Ku është hisja juaj në këtë? Shko që qëllimet tona primore, ndërsa përshka që vim nga sfera, shumica për i nështë vim nga sfera arsimit, është që të ndikohet me gjitha mundësit dhe të reformohet në skajshmeri sistemi arsimit në Republikën e Kosovës, është të përfaqësohet drejtësisht Republika Kosovës në raport me institucionet ndërkombëtare, jo vetëm brenda vendit, por edhe në prezantimet jashtë vendit, të ndryshohet në konceptin ekonomik dhe në qasjen qeveritare në raport me qytetarin, në raport me taksat, në raport me të mirën publike, dhe të ecet për para drejt një zgjerimi dhe afrimit mundësive që të rinjet, vërtet të ndinë vetën në shtëpinë të tyre dhe jo të krijohet një gjendje e tillë kur të rinit me zipresin të marrë një dokument, një diplomë, një diçka dhe të ikin nga vendi. Por këtër ato bazat kryesore dhe synimi jun është që të përgatitet infrastruktura ligjore, infrastruktura ekonomike, infrastruktura fizike dhe teknike që të integrohem në zgjerimet e fundit të bashkimit evropian që pritën të jenë në vitin 2030. Prandaj ka qenë edhe është edhe pjesë e emrit tonë Europa 2030, sepse ju e dini mirë që vitin 2030 është viti fundit kur Bashkimi Evropian pretendon që të rrit kufit e vetë dhe të jemi pjesë përbërëse. A jemi gati sot? Mendoj që ju. A kemi qenë në herë ma largë? Unë mendoj që në ma largë sa që këmë qenë para një vjeti.
Balor, kësa që këmë qenë para në vitë. Si do të atësilësoje qeverisin e kryministrit kur të jemi në vitin e 4 të qeverisës e ti? Në politikën e jashtme dhe të blëndshme. Shiko, nëse flasim në plan të parë, ne na intereson, flasim për politikën e mbrëmshme. Flasim për gjendjen ekonomike, sepse qytetarëve tonë, familjeve tonë, fëmijëve të mi, tokë të tjera, ju intereson gjendja sociale e ekonomike, përpara se më intereson raporti me faktorin ndërkombëtar. Gjendja ekonomike në vendin tonë, nëse mund ta thojmë në fjalë, kjo qeverisje ka të bëjë me një mashtrim të madh publik. Mashtrim? Mashtrim të madh publik. Se? Sepse, ne kemi qenë dëshmitar të një mbështetje masive popullore, i cili e grup koalicion që ka qenë më herët, ka arritur që të fitoj mbi 50% të numrave, dhe si e till ka pas të gjitha mundësitë që të realizoj planet e veta në raport me premtimet elektorale. Nëse më nëllim... Ka barazis sot më shumë, ka drejtësi sot më shumë. Nëse më nëllim në aspektin e barazis, ju e dini shumisht cila është barazia sot në jetën ekonomike, ju e dini shumisht cila është sot shporta familjore në raport para 4 viteve, ju e dini fare mirë se cila është e ardhura juaj dhe ju në sot në raport më atëpër që ka qenë para 4 viteve, dhe ju e dini cilat janë çmimet në raport me 4 vitet. Nëse flasim në aspektin e arsimit, kjo qeveri ka arme përmtime të mëdhaja që do të rregulloj sistemin e arsimit dhe nxënë citur fëmijët tonë dhe tjera ata që do të përfaqësojnë vlera në bot në raport ndërkombëtar, por edhe për nevojat e brendshme. Dhe ju i dini fare mirë se PISA e dëshmoi rezultatet e PISA-s. Ju e dini fare mirë se kjo qeveri ka arme zotimin që do të ndërtojmë 160 qirrë dhe do të kemë mësimin gjithditor dhe tash poshtë vetë ministrin në një procent tha kemi ndërtu 4 qirrë për 4 vite, unë nuk e di nëse kish shumë kush me mendu një gjotë të tjilë, se si një qeveri me këto në ta numra, dhe mos harroni, jenë bi 320... Nuk e quan fare rezultat këtë. Ja, absolut, është dështim, jo vetëm rezultat. Nëse nisim nga nivelli arsimit, para universitar, jo dini shumë mirë se si ishte gjendja me grevat dhe humbjen ma shumë sa një muj, ko dhe lufta kryesore e qeverisë kurtë dhe ministres Nagovci ishte të luftoj sindikatat, jo të bashkërojmë sindikatat. Ma di ka shku deri në shantazh, duke eliminuar edhe nga listat antarësisë dhe pagesës antarësisë dhe duke i detyruar që të riregjistrohen me qëllim të pagesës antarësisë. Kjo ishte një lloj shantazhi që është bërë sindikata dhe ka ardhur në premtimin që do të jenë sindikatat ato të cilët do ta kenë bashkëvërisur arsimin. Nëse nisim të arsimi i lartë, ky më kompetent pjesë e saj së cilës jam qenë tash 20 vite, arsimi universitar është mushur me militantizëm, flasë në menajmente, të universitetet, ma di shkëndera... Asë bënë njëjtë kështu dhe qeverit e kaluara? Nuk thamë që nuk kanë bo dhe qeverit e kalu me dishka të tjilë, po bashkë kështu nuk kanë bo. Të shkoj deri në atë shumë është agravuar gjendja për shkaktuar. Është një farmacë unë do ta shtoja në fjalë, nuk e di se si do të tingëlloj, po menaxhmentet, sidomos këshillat drejtuese të universiteteve publike kanë shkuar deri në atë shkallën e një fashizmi politik. Kur në 80% universitetet duhet të jenë njerëz nga Gjakova, për shkak se janë të afër me ministrin dhe për shkak se duhet të votojnë nesër në zgjedhjet lokale. Ose të qëndrohet që do të organizojnë. Nëse flasim fashizëm politik, absolutisht. Fashizmi është kur një grupi njerëzve së ndojnë një grupi tjetër. Dhe prandaj, unë mendoj që gjendja në të cilën është sot katandis sistemi arsimit, hiç këtu degradimi që është bërë me pagat e mësimdhënësve të arsimit lartë, të gjithë profesorët e universiteteve në një apo tjetër mosin prek mbi 500 euro në pagat mujore të tyre, për shkak të ndryshimeve të ligjit të fundit, dhe madje është një stërkesje e sistemit, është një fyrje e intelektit, është një nënçmim. Muatëri, universitar, po për çmohet, thua? Absolutisht, është një nënçmim i përgjithshëm, për shkak se kjo qeveri po don edhe këtë kategoritë njerëzve, që nuk i ka mës me veti, këtë kategoritë njerëzve përfshirë edhe mjekët, t'i fut në kategorinë atyre që mund të dyshohet. Dhe kjo është një për arsye që me ngul e kanë fut në ligjin për deklarimin e pasurisë edhe profesorët dhe mjekët si kategori që duhet të deklarojnë pasurinë, me qëllim që nesër të një shantazhi dhe degradimit të tyre përpara institucioneve të tjera, edhe vetë familjeve të tyre. Nëse nisëm të kërkoj fjalën, nëse nisëm të aspekti ekonomik, gjendja në të cilën
ti e di që një fort mirë këtë sferë dhe ki përcjellë ku gjallë. Edhe politikën, ekonominë, sundim ligjit, po. Edhe gjendja ekonomike dhe cilën ndodhem sot. Kjo qeveri vazhdimisht flet vetëm me vlerat nominale dhe nuk flet me shifrat reale. Ç'është? Që do të thotë, vetëm nëse morim raportin e bilancit tregtar, po të lutem, nëse morim raportin e eksport-importit të vitit, këtij viti në raport me vitet e kaluara, po. Ne kemi 16.4 miliardë humbje nga modra tregtare. 16.4 miliardë. Nuk është raport, jemi në raport të cilën mund të mbledhësh bashkë në nga të dhënat e agjencisë statistikave. Raporti i eksport-importit për vitin 2023, raport me vitin 2022, ka rënë për 100 milionë. Eksporti? Eksporti në raport me importin. Po? Dhe kush ishte eksporti? Edhe kjo shkollë vogël, kush ishte eksporti? Në cilat produkte u ekspozuam? Eksporti ishte oligarket Zotit Kurti, The Valley Corporation që ka rënë 100 milionë. Dhe pjesa tjetër ka me plastika, hekurishtat dhe disa elemente të mobilje dhe pije ufreskuese. Nëse flasim të ngritja e çmimeve. Është gjendje pikëlluese këtu? Absolutisht, nuk ka se asnjëherë gjendje më të keqe. Mund të bëjmë një si njëri i medias, pyetë rrymë bizneset, pyetë bizneset ata të tregojnë më së miri çfarë është gjendja atyre reale. Janë të brengosur radhës. Realisht të brengosur për shkak se kjo ka si pasojë që e kemi një mos stimulim i produkteve vendore, kemi si pasoj e ngritjes vazhdueshme të çmimeve të lëndës së parë, dhe kemi si pasoj e një inflacioni, e të cilin e kemi bartur, si pasoj, nuk e solli dorën zemër qeveria, po, qeveria nuk tjetër gjë është, a reagoj, as reagoj, si duhet. Ne jemi as të vegjël në ndikimin e inflacionit, por qeveria ka për detyrë, kur ka masa, dhe të merë masat anti-inflacion. Dhe ju të merë mjetët financiare në ku inflacionit dhe ti blokoj dhe mos t'investoj. Vetëm mos investimi mjetëve nga bugjeti Kosovës në vitin 2022 dhe 2023, Republikës Kosovës i kanë humbë bin 100 milion euro, vetëm nga kjo mos investimi mjetëve. Dhe të themi të njësër që është rritë bugjeti. Do është të kanë dëshruar të kursejnë? Për në kursejnë duku humbër. Po, një mos inflacioni është aty, në bitë 2-300 milion euro u logaritë në zemë. Unë po vlasë pjesën minimore me cilën, si pas raporteve të agjencisë statistike, po. Sepse ti, nëse brenda një viti, ki një deficit tregtar prej 8.4 deri në 5.7 miliard, është nuk e di cila është kërkuesi ose mburje që duhet dalë Ministria e Ekonomisë. Hiç këtu problemet dhe korrupsionin masiv që e ka pushtu këtë qeveri. Asni qeveri, ta thëmë e përgjësit plot, morale, penale, profesionale, po. Asni qeveri në Republikën e Kosovës nuk ka qenë me korruptuar. Asni qeveri, po. Asni qeveri, ta thëmë e përgjësit plot, për shkak se këto ty të epin praf shifrat zyrtare që ka publiku vetë Agjencia Statistika dhe Ministria Financave. Në vitin 2021 kemi mbi 51 milion euro projekte një borimore, të ndera një borimore që dosti në kathirë dhe ka onë të nderin. Në vitin 2022 e kemi 778 milion e 569.183 milion euro. Ndërsa në vitin 2023 i kemi 116 milion e 443 euro e 970 milion projekte të ndera një borimore. Dhe shto këtu, pra pas kënë atyre është, dhe shto këtu edhe mbi 111 milion dyshimi për korupcion. Pra se me të artë dyshimi, shto këtu mbi 111 milion punë shtes. Kontrata shtes. Kanë mujtë me dalë punë shtes. Mos të kanë planifiku mirë. Por nëse ti e ki thirë një operator dhe i ki thonë ki me bo këto, që është dulin punë shtes tash? Sëpse nuk ka pas të ndera. Me të ndera në publik mund mos kesh informacionit të mjaftushme. Por nëse ti, se zyre prokurimit, e kiftu, sepse ju dini të ndjerë një bërimur, ftohet një kompani. A, shini drojtë të tyre nga ndjekja penale? Apo është vërë normalitet kjo? Absolutisht, jo është shrejtë. Për e thëmë për e si të pjotë, edhe ty, edhe po, mu... Nuk e qajnë halën të? Nuk i mbështes këtë koncept politik, do të vjenë gjëna për gjendin cilën do të ndodhe nesër këta njerës. Nga? Nga ndjekja penale dhe kësë përdojimet masive me fondet publike. Shikoj zoti Kurti, që ka postuar, para pakosh e ka një thënje 3 vjetë mirëqenje për zhvillim ekonomik me progres demokratik.
i referohet investimeve në sektor të ndryshëm, në energji, subvencionim, investim në eficiencë, për mbyllje me sukses procesit të vërtimit për ankandin e parë solar, e gjëra tjera, besoj që i ke parë zoti Nimani, që e përbëjnë një list statistikore të punëve që po bën këtë qeveri. Statistika, unë jam profesor i statistikës në universitet dhe statistika është përshëherë përdoret për imbolu dështime. Kamuflim thu. Absolutisht, është një thash. Po si më të kamuflot, i ka renditur rëmë gjitha. Po mi më bërëdhëm po të renditi. Hadele, ashtu të përgjiton, pse në 16.4 miliard humbje? 16.4 miliard humbje. Që shë logaritë e këtë 16.4 miljard? Për që kusin? Jënë raportet në mes të modra që ka të importuar dhe eksportuar. I kemi nëse i numërojnë. Për që kusin? Po, u e di që e të shumë një këtë fushë, pëse një këtë gjotë me këto problematika. Nëse ti i ki për tri vite për flasim, ti nëse i ki mbi 300 miljard investimin, shpenzimin një bërimore, nuk di që të me ashtu para publikut. Nëse ty të ka regullu të mirëqenja sociale, unë e përshëm regullu, le të vazhdojnë, por nuk besoj, dhe kjo thiret në vlerë nominale, thot është rritur të hyrat nga administratët të atimore, por normal që është rrit, sepse nafta është produkti kryesor që dhe importuat në Kosovë. Dhe nafta nga të vajtë 90 cent, sa ka qenë në vitin 2020-21, sot e kim 130-140. Dhe të vëshë nuk është njëjtë për 80, nuk është njëjtë për 140. Mielli, buka. Por nuk e di pse zoti Kurti më mendon se Manderi bën edhe Atinën që ti përshfaq edhe veprimet e jo të mira, s'po them të liga, sepse ka edhe të liga këtu. Asnjë ministër nuk e ndroi. Qeveri e pari formatuar. Qeveri si aq mirë, Nimani? Unë mendoj se më së miri pse nuk e ndroi asnjë ministër? Që të mos jap alibi opozitës? Unë mendoj se zoti Kurti jeton në një botë paralele. Absolutisht nuk e din realitetin që ndodhet në Kosovë. Jeton në një botë paralele. S'du më thonë diçka tjetër, po ai jeton në një botë paralele. Nuk jeton në botën që jetojm unë te fëmijët e mi dhe tu, sepse nuk e din. Nuk e din se gjendja në shkollë, sepse fëmi nuk e ka këtu, e ka në Norvegji. Nuk e din se gjendja me banesa, sepse banesa nuk ka këtu, e ka në Norvegji. Nuk e din se gjendja me produkte ushqimore, sepse nuk blen. Nuk e din cilë është gjendja me modrat, sepse nuk e blenë. Nuk e din cilë është gjendja me nivelin e energjisë elektrike. Pra ndaj, unë e thomë që aja të një botë paralele. Kam një njëftim tjetër, që më duhet të balavaqoj naturisht me atë qëfar ka thënë zoti Kurti në kuadrë të matës të ti 3 vjetë mirëqenje, për zhvillim ekonomik me progres demokratik, thot, finalizimi dhe konfirmimi i amandamenteve kushtetuese dhe projekt ligji për vettingun. Miratimi ligjit për byron shtetnore për konfiskimin e pasunisë pa justifikume. Themelimi dhe funksionimi gjykatës komerciale, themelimi dhe funksionimi institutit për hulumtimin dhe dokumentimin e krimeve të luftës, krimeve të kryera gjatë luftës Kosovë, miratimin qeveri projekt ligji për themelimin e gjykatës administrative, vazhdon me tutje dhe me çështje tjera. Jemi tek rani dhe ligje. A ka qenë një mund kjo qeveri ndaj krimet dhe korupcionet? Paska fillu në një fushat, zgjedhur në po me pashtë edhe një lider të partijë politike që caktoj edhe data, paska fillu fushatën në regull është, unë të gjitha meritat për të mira dhe për sundimin, për ligjin që atribon, ose që ka rëndit zoti Kurti, një të mirësarën. Shumë një dhe të apërvohet ligjin për vettingun. Vetëm mësa shkel kushtetutin. Nuk dija garantit dikun aty sepse ka mbi 8 herë ka shkë kushtetutë në Dritshkos. Jo, nuk e ka. Në sigurinë pasimin e ka thuar gjykatën kushtetuese të garoj në zgjedhje. Të duket që zakon kjo është fyse nga. Unë thash, a jeton në botë paralele. Nuk e di se ku. Dhe në atë kuptimin që i kujtohet diçka dhe dalë deklaron. Nëse flasim për sundimin e ligjit, të gjitha partitë opozitare, shoqëria civile, mediat, as të paktën mediat 3 herë më shumë se sa këta të tjerë, e kanë mbështet, e kanë suportu, zotin Kurti, për me e që përpora këtë proces. Dhe që ndodhi, filloj një veprën të tim, dhe gjithë zërtarët dhe vendosës ishin ata që u arrestojshin. Dhe më është ke guximin që dërkën parlament i mbrojke njës cilët prokuria i ka akuzu ose i ka denosin në burg. Qka fletë kjo? Kjo fletë sepse kjo frigohet se ku do të shkojnë rjedhat
e këtij jetë. Mund të shkojë procesi dyshimit direkt te vet kurti tu? Nëse më para nëse ki para sysh. Të flasim me gafën e energjisë. Nëse flasim për hapat që të ndjeken te energjia elektrike. Të gjitha zërat e shkojnë drejt në zyrën e Zotit Kurti. Nëse flasim për rezerva shtetërore, të gjithë hapat që në zyrën. Dështoj komisionin, mbaroi mandati i tij dhe nëse shko, qëllimi i kësaj qeverie madje është të përshpejtohet procesi zgjedhjeve dhe dështojnë komisionet hetimore, sepse ju dini se nëse nëse krijohet një legislaturë e re, fillojnë nga zero. Por siguria, rendi dhe ligji nuk di a jemi të vendeshëm çdo ditë në kryeshtetin e Kosovës vritën njerëz e pafajshëm. Dje, pardje, ka sot, për shkallëzim të... Njerëzit kanë fillu me mu stresu dhe njerëzit kanë fillu me... Spërime, nuk besojnë dhe kanë fillu vetë me posë zgjidhje. Nuk du me paradjuku rezultatet kërkojnë, sepse unë sot, për shemë, një familjarë, amike, unë është vrarë asisht në një mes konflikte, mes dy grupe. Nuk e di ku morën guximin dhe sot me kryeministrin unë me dal dhe me reklamu produkt. Hade në rregull, të shtyjmë përpara proceset që kanë bënë me reformën, me vitingun, me konfiskimin e pastorisë pa justifikueshme. Po me... Le opozita apo thotë më? Po mos e shkë ligjin. Nuk mundesh me bën një të drejtë. Një pak koligjore, anti të drejtë tjetër. Nuk mund me realizu të drejtat tua, të drejtat e mija, duke shkel të drejtat e tua. A ishte heshtur opozita në gjithë këto vite dhe nuk e bërë mjaftushën punën e saj, si pasur është një mani? Unë mendoj që opozita nuk ishte shumë e heshtur. Sepse përdojnë instrumentat parlamentare, ankimimi në gjykat, kushtetuse, debatet në kuvend e kështu me ratë, por nuk e se zëri saj nuk kam brirë mjaftushëm tek... Unë mendoj që opozita morin në të shtëftaf që thërë gjurë popullore me zilje. Me katër me shkurt, po. Katër me shkurt, dhe ato ishin një shok për... Një shok në kuptimin e përfasimit publik. U korizu një qik me zilje të lokale. Por me zilje ato nuk e... Shko, në... është shumë e thjeshtë në demokraci. Tek tash ka nisur një lloj dinamizmi. Në demokraci i ke numrat, oh. I ke, ka ndodhë që opozita mësë me nëjtë kuvend për problemet caktume me nëshu. Për me nëshu që vërë... Mazhëronca kuvendin, kjo nuk ka ndodhë, po është një dishka e rejtë që ka ardhë në këtë fushë. Une përgëzoj për rënditje në parime që mësë me ikë teme, se së përdu me ikë teme së tome, për rënditjene këtyre vlero. Disa për tyre, ju e dini shumë se nuk janë përfundume, janë në gjykatën kushtetuese, janë procese, por çdo që tjetë, çdo akt juridik, i cili ndërtohet me parimet e së drejtës, dhe në parimet në bazë të kushtetutës së Republikës Kosovës, frymës së saj dhe parimet të Bashkimit Evropian, për ne është i mirëseardhë. A ka kaluar në normalitet sulmi ndaj drejtësisë me këtë qeveri? Ndaj prokurorve, luftës ad hominem, ke pat një qëndrim interesant edhe eurodeputetja Viola von Kramon raportuese për Kosovën në Parlament Evropian, kur më në fund ajo ka qenë mbështetëse e Zotit Kurti e transformimit të pushtetit, e tha më në fund se ushtria digitale vetëvendosjes po përdor rrjetet sociale për shpifje, për një llosje. Po unë e di që këta po dojnë me kriju një percepcion që 80%, 90% e popullit ka me mbështet. Kurti nuk gjen, nuk lejon rrug pash prek për me realizit qëllimet e veta makeveliste. Absolutisht. Cilë kursi ti politik? Kursi ti politik është... Pro përëndimor, pro Amerikan, anti-Amerikan? Unë e mendoj që nuk është pro përëndimor dhe nuk është pro Amerikan. Se cili është kursi ti politik nuk e ti. Por e di se, ma shumë se 3 deputet televizis vetëvendosje, jenë të shqetsume, cilët ku pasurat sot në taku, jenë shqetsume mbi kursin e qeveris dhe kursin e kryeministrit në raport me partnerat ndërkombëtar. Për herë të parë, kemi arritë që në këshillin e sigurimit të jemi fajtuar dhe partneret tonë, suportuesit tonë të mbështetjes, të pavarësisë, të liristur që kemi të kemi kundër në këshillin e sigurimit. Për herë të parë, mos harro zotë Ridvan, sepse ne kemi një problematik. Ndodhëm vendi i dytë apo i tretë në Evropë që ndodhëm nën sanksione. Është Bielorusia, Rusia nuk di çka ka. Ka se ka kaluar në normalitet fatkeqësisht kjo. Dhe nuk i bën përshtypje kujt kjo. Duhet duket normale njerëzve.
I duket normale njerëzve, sepse ne ndodhemi në sankcione. Edhe qëndrimi anti-amerikan duket se Duart Rokitët në Facebook, gjymon në Facebook nga Duart Rokitja, një lloj heroizmi të parashohet pyetja se ka kokforcis. Cili është Facebooku? Po. Është Facebooku real, i njerëzve me fytyrë, me emër, mbi emër të vërtet, apo është i suportuar dhe i mbështetur nga një qendër operative që udhëheqet nga dikush që e ka pasur ndaluar hyrjen në Kosovë? Pra, du të shkuar tash. E robotizuar, po. Du të shkuar se kush është ai Facebooku. Cila është gjendja reale? Unë mendoj që populli i Kosovës përjetësisht është mirë njerëz që do të bashkohet me Amerikës. Jo Albin Kurti. Ku më ditë kush më ardhmë në këtë vend? Nuk mund ta kthej popullin e Kosovës kundër amerikanëve. Nuk mund ta kthej popullin e Kosovës kundër europianëve. Po sa sërish të tërë vendet të cilën si shpjegoni duat rrugitjen që bëhet dhe me emra dhe me mbi emra. Ka me emra me mbi emra, por më së miri të ka shpjeguar vetë Zoti Kurti për elektoratin e vet. Ku thotë që në numri konsiderueshëm janë analfabetë funksional. Kjo kategori thu? Absolutisht, sepse sot dilet. Por edhe ti jesh analfabet, mund të jesh buk për mës. Funksional, po thamë. Po. Jo, kështu, sepse nuk do më thonë, por sot dilet, kundër Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot dilet të quhet nga sekretari Blinken, të thotë i pa informume, të ketë veprimet të tila, sinqerisht nuk e di cili është misioni i Zotit Kurti. Absolutisht nuk e di. Nuk e di nga kush merë urdhra Zotit Kurti. Nëse i prodhon vetë këto urdhra, anë është ma atomshme. Sepse... A e ndonë e qëndrimin e njëtë me Zotin Aladinaj se a i qëfar për bënë realisht për dëmton Kosovën e ka hequr Kosovën nga agenda prëntuse për ta marrë ftesën për andarësim në NATO në korrekt në dritë mbajtjes së samitit 75 vjetorit të NATO-s. E ka quajtur dhe prorus, proser. A ndoni këtë qëndrim? Shka, e ju si forum intelektual në Zotë Haradinaj është gjatë në jetën politike publike. Zotë Haradinaj është një për figura qëndrore të luftës. Ishte akuzë mjaftëra. Shkerimtare. Unë nuk e di, unë e thashë, nuk e di cilat janë orientimet dhe nga kush merë kënjeri këtu këshila, nësi i prodhon vetë, është tragedi për Kosovën. Kënjeri nuk profeson vlerat euroatlantike të Kosovës. Të kujti profeson nuk e di. Me siguri, Zotë Haradinaj, ka qenë dy mandate kryeministër, ka informacionet e tjera, se ne nuk i kemë. Por në aspektin moral, në aspektin profesional, në aspektin institucional, në gjuhetin e vazhdueshme se bënda e vlera të luftës, që në përfundimet të Zotë Haradinaj. Gjuhetin e vlera të luftës, ka? Në të gjitha segmentet, dëmtim masiv i sektorit i moralit të policisë, dëmtim masiv i moralit të ushtrisë, dëmtim masiv i segmenteve të veçanta të sigurisë të vendit, duke i fy, i njëru, poshtru, keni po vetë do të që qarkulloj vetë vetiu, në për vende, në për rjetë, në për media kredibile në Kosovë, dhe në fund, policia jonë, njëzë më sinë në burën kërë jo duhet, nuk kanë asë uniforma, nuk kanë asë këpuca, janë dëmtu në mbështetje financiare, nuk kanë sigurime, nuk thëmë që është policia me moshën më të vjetër. Nuk thëmë që është fajtur kjo për gjitha këtu, por kjo ka orë në pushtet, duke i garantu se të të rëgjët gjitha këtu. Pra da i thashtë që në fillim të intervises, është një mashtrim i malë. Mashtrim? Absolutisht. Si do të përkthehet kjo mashtrim, po mbajtë në zgjedhjet së shpejti? Nështë në këtë pikë isha rezervu për shkak se mu më thënë nëse student të profesori statistikës dhe se ki qëllu rezultati. Por unë besoj që publik Kosovës është vetë disu. A jeni sigurt? Absolutisht. Organizimi masiv i gjitha partive opozitore, pa prej ashtem, e posa qërështë organizimi i degve në ndegve dhe grupeve në diaspor, i vonëshëm, po me gjitha toj organizimi, do të prodhojmë një rezultat krejt tjetër zëdhor, që Zoti Kurti, e këmë thonë në limit, do të thëmë dhe sërështë, nuk do tjetë mo e u dhejë si qeverisë së Republikës Kosovës. Kurti nuk do tjetë mo... Mund të ashtu zëdhjet në Qeshorë, në Korrek, në Shtaturë, po jo pas të martës e dytë të nëndorit, parat martës e dytë të nëndorit, që do t'im bojë zëdhjet, kur mund të sepse ka numra që të bojë këtë matematikë, por mo nuk do tjetë
udhëhest dhe nuk do të jetë më. Unë mendoj se ky nuk është i interesuar as vetë me kohën më. Ky nuk është i interesuar. Me dëmet që ka bërë Rubrik Kosovës, unë mendoj se ka kryer misionin e vet. Interesant, po na çon ka një dyshim ba gjysmë konspirativ për staturën e tij. Po bën nuk po them dyshim, por si duhet të jetë qëndrimi në rast se ti sekretari po na ndërton portretin, po. Si do të duket ajo në rast se nuk mbështet ligjin për pensionimet para kohshme të policisë dhe din gjendjen e cilën e kanë. Si do të duket, si do ta shohësh ti ndryshe në rast se dëmtohet skajshmërisht sistemi i arsimit. Si do të thuhet ndryshe në rast se ndërpriten investimet kapitale që janë zhvillimi kryesor i një vendi dhe gjenerimi të hyra dhe ai cikli i parasë se krijon nga investimet kapitale. Si do të thuash që ndryshe në rast se anashkaluhen skajshmërisht grupet e interesit si janë sindikatat. Si do me që të ndryshe në rast se fyhen në palc njërës që kanë kontribuës dhe kanë sakrifiku që janë luftatarët dhe kategorit dalën nga lufta. Si do të që të ndryshe në rast se ti i fyhen edhe pjesën e njërësve të cilët janë të kontributë dhe levizit e para luftës të rrimtare. Dhe me rivendus në ligjin ku i ndalohet e nuk i logaritit pension, atyre që nuk i ka 15 vjetë përvoj pune para lufte, atër qaj bje kjo? Që 25 vjetë ka përfundu lufta, edhe 15 që të ja. Asi, du të me qenë që ta përfitojsh pensionin, du të me qenë njëri i rezimit të servis dhe ju prendri tonë që masivisht kanë shumë punën për shakte represiones nga Serbia. Interesante, marrëdhënia ndërkombëtare nuk kemi pasur një oje. Kemi një momentum premtues tash në Këshillin e Evropës, hapi parë u kalua. Kemi një proces të liberalizimit të vizave, për cilën ranë dakord thuaj se gjithë se ndodhe një qeverin kurti, natyrisht, por ishte një proces i vënuar, ishtë rënguar masa edhe nga ona BE-s ndaj qeverive të ndryshme me demarkacion e tjera, por një çështje tjetër më rëndësi një moni. Tre ditë që ndroi emisari amerikan Escobar në Kosovë, iku nga këtu me lajmin se kryeministri do t'ja regjistroi manastirit të Leçanit pronën prej 23 e më shumë hektarësh bazuar në argjykimin e gjykatës kushtetuese. Escobar tha nuk mora garanca për asociacionin. Ndërkohë, me 22 mars, tre krerët e shtetit, Zonja Osmani, Zoti Konjusa dhe Zoti Kurti, ju drejtuan me një letër me shkrim zonës Bakojanis, i shefës e diplomacijës greke, se Kosova do të zbatoj asociacionin. Apo ju thot, po, evropianve, e ju amerikanve, a ka një raport ndryshe me evropian, ndryshe me amerikant? Shka ne kemi për herë të parë në vizitë në sindim sekretari shtetit, që nuk pranon të takoj kryeministrin. Takohet me presidentin, madje edhe me drejtorin e burgjeve dhe me doganjert në marinë, por jo edhe me kryeministrin e vendit. Protokolle të rëndom dhe kjo nuk ndodh? Ose të pak të nuk të duhet me ndodh. E kemi për që nga pa 3 vite e gjysë, saksisht, njoja Izraelit ishte njoja fundit. Ako është mirë dhe o bo mirë me liberalizimin e vizave dhe me kalimin e hapit parë në procesin e antasimit në Këshillin e Evropës, më dhe që është punë e mirë. Nëse ka merita, nuk e di ako, përveç se ka merita që ka vanu procesin, por nëse ka merita, unë e dretë nuk i merita të Zotit Kurti për këtë proces. Por ju e dini fare mirë se letra thot jep garanca, a flet kjo që nuk i besojnë më fjalëve, por kërkojnë vepra, veprime. Unë mendoj, këto shpendoj personalisht, se Zotit Kurti nuk i besojnë as me letra, as pa letra. Sepse askush ty nuk të detyron të premtosh që të realizosh një punë. Por të kur e premtosh që të realizosh një punë, duhet me qëndru brapa. Ju ka premtu qytetari, ka mashtru, ka mendu që e një të gjove për edhe me shtetet të cilat e garantojnë sigurin të unë. Thonë nuk duhet me arru. E garantojnë sigurin e Republikës Kosovës dhe eksistencën e saj. Prandaj, të gjitha meritat, që po të thëmë shumë sinqeresht, cilën do punë të mirë, që Zoti Kurti e ka bëgjë atyre 3 vite kësaj qeverisë fundit dhe atyre 7-8 mujve qeverisë maherëshme që ka pasë,
Unë po do artrokiti dhe po postoj në gjitha forumet e caktume. Veç dëgjojmë çfarë puni ka bën. S'po bjen mall asnjë hiç? Për zotën jo. Nuk më bjen diçka në mend, përveç po e thash në fillim mos gabosha në ka rrit investimet në ose ka respektu marrveshjet, më thon më mirë, në investimet në Ministrinë e Mbrojtjes. A është një proces i ndihshëm i sigurisë? Ka investu marrveshje ka kontratë Kosovës me ka respektu marrveshje, ka prish marrveshje të tjera. Ka prish i ka dëmtu marrveshje të tjera që kanë për rrugë, për autostrada, për kësi. Po këto nuk e ka prek. Nuk e di pse, ka bën mirë. Struktura e ekonomisë është e rëndë thuajse për tokë. Ka bën mirë që nuk i ka prek marrveshjet e sigurisë. Ka bën mirë që por do të çaran. Zoti kur do të çaran. Edhe te Ministria e Mbrojtjes. Pse u largu ministri me haj nga detyra? Po mendoj se do të çaroj para opinionit. Por sa të çaroj, u largua vetë tha. Po mirë del. A keni ndonjë informacion? Nuk them se ka, sepse ka është djalë Berland, djalë që ka punuar shumë, por ta çaroj para opinionit sepse është mirë me ditë opinioni. Pse u larguaj? Pse u largu ministri i shëndetësisë? Pra do, është mirë do të dëgjona mi çaroj. Sepse unë e di që ma vonë do të sharohen. Por mëst në parasitet shumë si figurë që më ka bojmë një investime, sepse nuk e ka bojmë ato investime. Nuk e të e bojmë, nuk, të pak të unë nuk prisha. Tonë ditë njëmë të rënë. Ti nuk di nëse ishe, hajde të ndojmë bashkë me shumë knajsi, thëmë. Tashtë këtë vetë ka njësër kontratat masive në infrastrukturë të implementonë, sepse viteve të tjera nuk kështë e vërtita. Kështë e kontrata një borim, more, që kritikët i cilësojnë se mund të kenë, pra pas kenë dyshimi për korrupsion në Krim, dhe kështu. Po pja pranojnë, edhe pse kontrata tashmë elektorale, këti vështë le t'i kryjnë. Nuk ka lidhje, le t'i vazhdojnë. Po jo të thuë që më natë një muaj do të kryet rruga për Mitrovic, dhe ku shkojnë me djatë, dhe shkojnë që dërprej puna, sepse prapi shto një problem një... Me shpënsim. Me shpënsim. Dhe të thot, dje poshtë në Facebook, në vetë vendosës më dokë, adikon që e ka ndonë 20 milion për rrugën për Kijeve, Pejtë. Dozë, po. Nuk e di kur e banë. Ta shë, përsisuat e për, nëse shkojnë të ndërë një bërë, mua e banë, me da 3-4 ditë, si ka disa shokë që Ridvone, adikon që e zonë. Jo Ridvone, Ridvone tjetër, kërë i falje, si mos të temë. Por, nëse do në përsisuat e programit, të nëse shkojnë. Ka është një procedurë, nëse duhet të shpallet të ndërë dhe të ndonë mjetër për autostradën e Gjelanit, ku ka qenë para popet përfundohet dhe vitin 2023, dhe në një borimuar prapa aty, shkën unë, sinceri nuk kuptoj, nëse duhet mbi 70 milion euro të ndohen projekte një borimuar për Kjekun, nuk e di që Kjeku ka bo në inovacion që nuk u koni parashikum që shkën më ndodhë. A është mirë që të investoj? Po. Çdo të bëje po të ishe në vend të zonës Rizvanollit, në vend të ministrave të ti të caktuar, të resorit tuaj. Unë mendoj që Republika Kosovës ka nevoj për një seriozitet në menaxhimin e parasë publike. Ka nevoj për një obligim moral, institucional dhe intelektual që të shtyhet për para procesi. Kosova ka nevojë të orientohet në fushat të cilat tradicionalisht ka pas sukses. Ne, sot, importet kryesore i kemi për naftën dhe i kemi për energjinë. Hajde naftë nuk prodhohet, apo energji mund prodhohet sa dush. Kur Gjermania apo prodhon energjinë s'po mund. Shumë mirë dur dhe reklamoj parkun panela që ka fillur, nga një që me e kalume. Është s'ka nësi, shumë mirë që bo. Hajde të burë dhe 5-10 tjerë. Mos të investohet me parat publike në shkatërimin e sistemit ekonomik, në shkatërimin e vetë iniciatives, sukur që ndodhë me lëmoshat që jepë në për kategorit caktume. Kjo është dëmtim. Është problem për ju për ardhët në qeveri, një pyte hipotetike, gjithë një, për shkak të çështja e zbatimit të asociacionit të komuna me shumicë serbe, të cilën ju vetë Haradina i opozita në tërsi e ka quajtur si kompromis mjaft të dëmshëm dhe që e cenon rënien konstitucional kushtetues. Është një entitet që asocion me modelet e autonomive politiko-territoriale, në rasonet që ujti
i shkretarit gjukatës kushtetuese edhe si një loj autonomie tradicionale. Po, vetë tërni, vetë me në zemë tash, na unë me këtë fush, qatë kuptim e ka. Unë mendoj që pavarësisht kush do të vijë në pushtet, asociacioni i komunave shumicë serbe duhet të implementohet, por të ruhet siguria juridike dhe të largohen kompetencat ekzekutive. Si. Më rëndësishme, sepse çdo herë... A është e mundshme kjo të bëhet? Unë mendoj që... Me qenë se kemi një marrëveshje të 27 shkurtit një mani, kemi aneksin e zbatimin e orëve, kemi një draft statuti që është rënd akord për... Shkojmë pak matutje. Po. Të thirrim në marrëveshjen e 2013-s dhe në garancat e 2015-s. Jemi në një momentum të ri. Sa ma shumë që ta vanojnë a këtë momentum, halo ma kjesë të na vije marrëveshje. Një skenarë dhe ma i kjesë, tu? Unë mendoj që të dhe një skenarë halo ma i kjesë. Sepse, nëse ti dëshiron që ta mbosh kontrolin juridik, legislativ, financiar, etjera, etjera, në pjesë caktumet vendit, atër duhet ata njës të integrohen. Jo të që integrohen. Asociacioni i komunave me shumicë serbe, unë konsideroj që... është rezultati? Është që rezultat i një mos bashkëpunimit vazhdushme. I veprimeve teatrale heroike dhe në teren, apo? Ky draft që është tash, është që rezultat i lojra spektakolore populiste të Zotit Kurti. Si rezultat i kësaj. Nuk është ky, pse kërëm... Pse kënë në shku marveshjen Zotit Thoqi dhe Zotit Mustafa... Ato janë 6 pika, të marveshja 2013 dhe detyrim për Kosovën, por Kosova nuk e shkruajti statutin e asociacionit komunave. Nuk e shkruajti Kosova, sepse... Nuk e shkruajti as Kurti, as qeveria, as prezidenta... Shko, qeverit e maherëshme du të konë sinqerë, qeverit e maherëshme... As njën nuk e kanë shkruar, nuk ka posur statut. Ju, qeverit e maherëshme kanë posur një grupe punuse, kanë bo disa drafte, për qeveria aktuale nuk ka bo as një draft. Dhe ju ka dhonë mundësin që ta bëjë një draft në dikush tjetër, që mund tjetë Suedez, Vicran, Nërvegjas, nuk ratë si kush është. Përse e bërë këtu, thë Kurti? Për të shpangur për gjithësin? Unë mendoj që Kurti këtu e ka bo për shkak se në kabinetin e ti dhe ofert i ka njerëz absolutisht padishëm. Nuk din me mu. Ka njerëz për Jugoslav totalisht. Për Jugoslav? Në nditim i këshiltar të këshirë biografin dhe ishe. Ka njerëz të cilët, unë mendoj që nuk ju ka besu se ti Kurti me bo një draft tjilë. Nuk ju ka besu. Nuk ju ka besu. Po sot i Bislimi është profesor? Po përpo, do një profesor e ekonomisë si Bislimi, po na me draft juridike nuk mirem shumë vesh. Kështu që, dhe me konë, dhe me ditë që ka pëthu dhe që ka pëdën. I doli mirë bilancë zotit Kurti në marrëdhënë ndërkombëtare? Pa tjetër, e në të sankcionumen nga bashkimi Europian, jemi të sankcionumen nga shtetë bashkumet Amerikës, jemi të preashtumen nga plët projekte, edhe në edukim, edhe në arsim, edhe në shkencë, edhe s'ka fonde, edhe në organizatat jo qeveritare, që në mbështeten nga fondet e... I për të tërmet, po. Kështu që, nëse, ka qenë qëllim i Zotit Kurti. A mbrojti Kosovën Kurti nga projektet e dëmshme të këshia, apo realisht e qoj drejt një situate, pak them, ku nacion drejt një procesit që demanton edhe ose e cenon edhe 17 Kurtin 2008. Unë me nëjë që Zoti Kurti të i kërku me zjetë vend në historinë Republikës Kosovës, dhe të rështuat në një pjesë tjetër të historisë. Për shkak të veprimeve që ka bo vazhdimisht në është duke bo në dëm të interesave nacionale, në dëm të vlera me të cilët është në tërtu kjo shtetë. Po i përmend dhe kjo e fundit pra Jugoslav një mani. Ishte një deklarat që u mediatizu shumë me aktorit Enver Petrosi, ku foli menedju të lësuasi për të shmusën, për ishtë drejtus të luftës me cilësimet bodyguard, mësus fshati, nuk ishtë në qenë askushi, për mos të ishte lufta e të tjera tjera, dhe në anën tjera duke bërë një asimetrinë paralele, glorifikimi për Zotin Kurti. Unë, kërë posh këtë deklarat, shikua pastaj dje dhe sot ishte përthuaj se këtë rritë socialet bushur me këtu, a i kështë bërë glorifikime edhe për Mdashevici një ku. Po. Kështë bërë edhe deklarat të tja, unë e këmë respektu si një aktor që kemi një si një aktor i malë, por fatë kështështë një më ka fshati, dhe nuk jëmë fajturë si më ka fshati, por njësot du të thamë edhe Zotit Petrovci, që gjyshi im ka qenë mjek, prindim ka qenë profesor,
dhe unë jam profesor dhe katër motrat, nga katër motra që kam, dy janë doktor shkencë, dy janë një kolonele në polici dhe në forcën e sigurisë të Kosovës, dhe një vëllai që kam është profesor në universitet. Pavarësisht se jam nga fshati, por nëse nisem nga familja ime, i kemi këtë organizim. Nëse fshatin Zoti Petroci e ka pasur si koncept gjeografik, por në mendoj që Zoti Petroci fshati ka pasur si koncept politik. Çka fshihet pas saj? Nuk isha dashur me thonë diçka tjetër, por në mendoj që ka fy çdo intelektual, ka fy çdo luftëtar të gjitha brezave, jo vetëm të luftës së fundit, dhe shpëdi, ka desh me parasit një asit qëndrimi të atyre njerëzve që kanë pos onër shokun tito me kalit bardh, që fatë kësisht nësë kemi posat, asi familje, asi njerëz. Për shkak të, unë me nëjë që mjaft njerëz ju ka prishë ratia me shpallën në Republikës Kosovës, si shtet. Ju ka prishë, sepse kanë pos tjera orientime. Ka mënësi Jugoslave, thu. Dita dites, po dalin në skenë. Dhe një për kërkesav që do tjetë nesër nëse ne kalojmi në strukturat e Parlamentit Republikës Kosovës, do tjetë ligjin mbi ilustracion. Shpjegim keni për 24 vite, pse Kuvendi Kosovës mund të justifikoj vite dhe në shpallet pavarësisë, nuk e ndërmori një iniciativë një mani për ta bërë një rezolut që të distancohet Kosova si shtet nga krimet e komunizmit. Pa të fillu një iniciative të tjilë, e di, por, Najt Hasani, por në momentit caktu më të rrashen, unë i mendoj që... Se më stabi Kosova, kam për gjitha vetët e rajonit të? Për shka në kena bo rezoluta edhe për Somali e tjera dhe për vendin të në s'kena bo. Unë i mendoj që... Politikisht është parë si procesi rëndësishëm, që të distancohet institucionalisht shteti nga krimet e komunizmit. Republika Kosova duhet të distancohet. Shikobre Ridvan tjedi shumë mirë ku pasë dhe një farë konfliktit gëgjat hapër sa isha në Asamblinë Komunale në Gjaku, kur mërën vendim për me mërën vendim kuvendit që ndërtuar qatore e Fadil Hoxhës. Dhe unë atër isha në atë bloku që mërën vendim që të mësë ndërtuar qatore e Fadil Hoxhës. Ne ende glorifikujmë figurat e komunizmit. Ne i kemi figurat, nuk du me hi një histori, nuk e së përdu me pare gjiku figurën e ti, dhe të matë histori e të bërë. Por, nesat i kemi nipat djemët familjar të se ta nuk e fajtuar për prendrit të tëre, por të pak të duhet të sarohet dhe të denohet një regjim i cili ka qenë kriminal shumë fesh në raport me Republikën e Tiranës për Kosovën. Përsekutus, po prandaj është të duket e habitshme pse Kuvendi i Kosovës duke ka për këtë, do të apënë jo, do të arinës? Ne kemi pasit kërkes edhe me kolegë tu në forum, por edhe me partnerët e koalicionit, për një shumë rëndësishme në ne, për posë e rezolutës, të ndërtojmë një lezë mbi ilustracionin në Republikën e Kosovës. Të sarohet një herë për gjithmonë një vijë, pa desh me dëmtu kërkën, të dihet se filoni është filoni, fisteko, fisteko. Pra, të krijojnë mekanizma me cilën mbrohen vlerat kombëtare, mbrohet Republika jonë, prej kujdo kohë që mund të jetë branshëm ose jashtëm. Duket se edhe me çtuaj në këtë proces të pluralizmit politik kanë ngarendur më shumë për vota, e duke ngarendur për vota kanë janë rrethuar po ashtu me lloj-lloj figura që historia mase mund të nxjerrë jashtë në kënet atje. Shikoj, duhet të ndajmë dy... Garela për vota i ka vërbruar. Për kështë duhet të ndajmë dy... Me bërë një pyti njëri për i partnerve të koalicionit, që është kështë mëndu me që ishë ndajshë problemi i arsimit? Ishë ndëtsis. Problemi i arsimit ndajshë me një punë, duhet caktuat një minister, i cilë nuk më ndënë për vota, nuk më ndënë për partijë politikë i cilë, një ekspert kështë do koftaj, i cilë duhet të këtë duhet e lira që ta kry punën e vetë dhe të mos bjerë për mos bjerë në ndikimin e populizmit elektoral. Për ndryshe, nëse ti me nënë me shku me... është duke gryrë kjo realisht. Ndërru në thash po atë rastin të ministrës. Që bërë po dashka me konë në kretë universitetet e Kosovës, shoqet e ministrës në përborde? A i ketë shoqen? Qa shu të qesh? Mësu se të shkonë së fillore a kretore e bordit, të universitetit.
Don, është një çakordim total. Çakordim total i sistemit në Republikën ose gjitha burrat. Kur je takuar për të fundit me Zotin Kurti? Për të fundit me Zotin Kurti, në ndonjë ceremoninë, ndonjë ngjarje. Si rektor i universitetit, jam takuar në promovimin e strategjisë së arsimit të lartë. Vë? Ka 2022 duke të rrë. Ma të rrështë në moment interesant, se njini besoj gjatë dhe dhe vitë. Njini gjatë dhe me Zotin Kurti, dhe ratonat e ndryshme. Absolutisht. Njëm qysh prej Unionit Studentve, por ajë qëndrimin e tina, si kryeministri vendet nuk e... Si individ nuk kom kushon me Zotin Kurti. Për kundra zë mund tjetë një djali mirë, një burri mirë. Por... A do të rekomandoje një koalicion me të? Absolutisht, ja. Nuk e, unë shtash, nuk është diskutu kjo, unë tash më flatë vetëm si artan, por edhe si profesor të forumit. Ne jemi organizu, kemi gjetë një hapsirë në ketë matë mirë, matë përshtashën, matë komodin në ketë grupë të njerëzve. Pas disa rekomandime dhe analiza të bërë nga dy institute shumë profesionale që mirën me këtë punë, që janë të jashtme, dhe nga cilat në vëllon që kjo është fusha ku ju mund të kontriboni me tepër. Nëse vërët pytja, do të pranoja që të ngresë duar për i qeverit për barë më Zotin Kurti, absolutisht jo. S'kemi nevoja të në të vazhdojmë kjo. E fundit, këni që në gjatë në PDK, është i këni hatruar mështë me këtë iniciativë? Unë e mendoj që apo i kini bërë që ti në të shëndetëshëm figurat e vishtë? Unë mendoj që rezultati i jonë dhe i këti rebelizmit tonë u posat. Dhe dje nga Partia Demokratike, jëmë shumë i lumëtër që Partia Demokratike më në fund e reflektoj kërkesa tura që kanë qëta ka hershme, këtu që ka bo dje dhe satë. Dhe unë jëmë shumë mirë që ka rritë me të i kalu një klasë të gjimnozë Gjevdhe Duda. Gjimnozë Gjevdhe Duda. Për të dhe kjoja mama dhe, dhe vlerë. Ki punu gatë me ta, i respektoj, më respektoj, aja me të hatë mund të këtë atë nëbetje, por besoj që me kalim në kusë, dhe të ashoj që i kemi bon nërë, Partisë Demokratike të Kosovës, kjo farë orientimi jonë. Në moni të falenderoj shumë për kohën që gjithë të pjeshme mua në këtë intervjistë. Falenderoj shumë. Se kënaqësi.